Musa, personi me i pasurit e gjitha kohrave. Mansa Musa ishte sundimtari në mbretërisë së malit nga 1312 dheri në vitin 1337. Gjatë sundimit, mali ishte mbretëria me i pasura në glopë, e Mansa Musa ishte përandori me i pasur në botë. Mbretëria e ti përfshinte malin e sotëm, Senegalin, Gambin, Guinen, Nigerin, Qadin, Mauritanin e Burkina Faso. A i një jetë për sieljen e arkitekturës moderne nga lindja e mesme, për gjatë Afrikës, duke të dizajnuar e ndërtuar objekte për jetesën a i sa kohe. Mansa Musa e kthe o mbretërin e malit në një qender të sofistikuar të mësimit së fesë muslimane. Musa e erdi në pushtet në 1312, para e rësëre, pas mbretit Abu Bakr të dytë i cili ishte zhdukur në një ekspedit në oqanin Atlantik. Mansa Musa të rëshëgoj fronin e ti me një pasurit të jashtë zakonshme të kripës dhe i arit. Fildishi i elefantit ishte një tjetër burimi pasuris. Kur Musa unis në pëlegrinash në mek, në vitin 1324, mje udhëtimi i ti në për Ejqipt qoj buj të madhe. Shkrimtarët arabë thonë se aju dhëtoj me një turm për i mira njerëzve dhe deveve se cila me 136 kg arë të ngarkuar. Në Egjipt, a i shte takuar me sultanin e Egjiptit dhe karavani i ti kishte shpenzuar aqë shumar sa që vlera e ti në këtë shtetë ra për 12 vjetë. Historit për pasurin e ti janë të mahniqme duke depërtuar edhe në Evropë. Mansa Musa vdiq në vitin 1337 dhe pushteti u pasua nga tjendë. Më pasë, Për andorje e madhe, filloj shembjen dhe përfundimisht u shpërbë. A i mbeti i shënuar në historinë e kohës si perandori simbol i pasuris për alore.